ti boshtin total të rëmtare se ke Gjimshidin e ke kampion e Europe. Aslanin e ke kampion, kampion Italis. Muçi fitoi kupën e Turqisë me Beşiktaşin dhe i ka quar kartonin. Brojen e ke në Premier League. Pra i ke gjithë nuk kanë, okay. Sepse dëgjoj, këto e ngatrojnë, do njerëzit e ngatrojnë, prandaj kanë, e kanë, ne kemi një kompleks të në gen. Po jo domosdoshmërisht është një gjë e keqe. Ne kemi emocional. Jo, jo, kompleksin e inferioritetit ne kemi në gen. Ndërkohë që këta çuna na kanë të kaluar. Janë lindur, janë rritur, janë formuar jashtë, nuk kanë lidhje këto me Shqipërinë, e kupton? Aty nuk ka asnjë sot që është formuar në Shqipëri te lista. E kupton? Edhe ato 2-3 që duhet po do vim aty. Pra, ne nuk kemi absolutisht. Kështu që unë mendoj që ne do ta kemi dhe fati me vete dhe ka gjë më të mirë kur të tre kundërshtarët e tu të llogarisin kështu. Domthon, të gjithë llogarisin dhe Spanja, dhe Italia, dhe Kroacia thon 3 pikë i kemi sigurta. Alundojmë ne në fakt. Alundojmë ne që po pra, alundojmë ne që ata nuk llogarisin kështu. Po pavarësisht në ato llogarisin si të kalushëm. Jo në këtë absolutizmin e artikulimit ton, po është kundërshtari në raport me është logjike, jo vetëm gjithë bota kështu llogarit. Po Shqipëria është kundërshtari me dobë. Rrim te kjo logjikë. Rrite gjithë bota kështu, kurse ata thon pa kompleksë për ta parë si jemi realisht për ballë. Kush do të kualifikohet thot po srafëm Shqipërinë, këtë rrafë.